Një 61-vjeçare në vaun e Dezë në Shkodër ka humbur jetën për shkak një aksidenti në vendin e punës. Mësohet se Katrin Binaku, e cila punonte në sektorin e presimit të mbetjeve në landfillin e Bushatit, ka mbërritur në spitalin e Shkodrës pa shenja jete. Njoftimi i policisë sot se rreth orës 10:30 në urgjencën e spitalit rajonal të Shkodrës ka mbërritur pa shenja jete shtetasja Katrin Binaku, 61-vjeçe, banuese në fshatin Paçram të vaut të Dezë. Nga verifikimet paraprake rezulton se është punuese në landfillin e Bushatit dhe është dëmtuar aksidentalisht në punë. Në mëngjarje ndodhet grupi hetimor dhe në ndërtimin e prokurisë rreth Shkodër, po vjen puna për zbardhjen e plotë të rrethana të kësaj ngjarje.